apartament tjerë. Mjafton mos kem parë vlezrit e mi pa. Po hani drekt dhe bisedoni për një temë, por Allah shqiptarçe. Allah shqiptarçe? Po më? Po? Hajde Ermi. Ermi? Në gjë? Kush e ka bërë këtë? Kush e ka bërë këtë? Kush e ka bërë këtë? Kur kam qenë në refugjat, ju keni qenë të pi qumësht. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk mund të vësh verës goma dimri. Nuk është e vërtet. Qa flet për, qa flet? Po, vetëm Al-Jazeera-n shof, edhe jep gjithë ditë muzikë jazz. E ti sa m'ka vajtë menja për i tavë me kosë. Ja, me jo. Po falë me gote. Po se shëjmi, është Picasso me shëjtë Picasso. Po falë me gote, a jetë shmene? Po jo mërdjallë! Po jo mërdjallë! Nuk vishet bluzë janë brapsh! Po si vishet? Po nuk vishet mërdjallë! Po si më? Ermali, mos lërë namë, se është e dyta herë që i thu që divani është më i rehatshëm se sa krevati. Ej, po më shëtile unë kukur jeme bicikletë se sa akun ban tjetë. Da lërë, nga lërë, ati dëshim të rego mundit e si. Ej, flesh do të, është shumë mirë. Qa thumë? Ai blet ju aty qërapet tre palë pagu një? Po ka për qështë e bilet telefon, more! Ora ti, po që e i trokuar, fare, më të trokuar! Ora ti që e i trokuar! Po më dhe i kesh më të ditë, se të lutëm shumë. Më falj sekundë, ej. Ha. Se po zihemi në e shumë? Na dha komandë. Ashtë këshumë. A, për kamera, po. Po për kamera, po që... A, që të njaj këshu reality, pra. Mo të qaj kokën mua, këtove! Idiotin dreshit! Ku i ke bërë tavolinat e shvisti? Oh, shit. Kjo shpi saks. Jo, qa? Qa shu shqitmi? Qa tha, shpi është në sauk? Jo, jo. Kjo shpi është në saks. Jo, ndo sa të të marim pak ajer të pasër. Êshtë në blu saks. Apartamentier. Po. Ka ardhur momenti të bëjmë nominimet. Lisa në dhomën e rëfimit. Okej. Okej. Ta shi, du t'jo të rëgëjmë qefin. A? Turi, Lisa, urime për emisionin. Ok, falemderi. Êshtë shumë i bukur. Je bërë shumë e mirë sot, Lisa. Oh, falemderi. Je bërë shumë e mirë sot. Ti ke pjerë drogë, Turi. Atere, me vërte, Lisa, je bërë shumë e mirë sot. Mirë, si ka mundësi që në një periud kaq të shkurtër kohore ti kalove tre eksperienca me tre meshkuj që janë aty brënda? Si, the Turi se nuk kuptova unë. Po? Ska mundësi, më nga si prindrit të tregoj vlera të nuk, shte pa mundur unë me meshkuj, jo, mund të këtë ndodhur, po mund të më këtë ndodhur drogë të supa për shumbull. Bile unë me ndoj që janë turbe, me në turbe ato femra, që vinë këtu, do me thënë, edhe vinë këtu dhe në vënd që të nëzjerin vlerat, nëzjerin kofshët, edhe fshien po është batanieve, po turbë t'i vinjer, turbë t'i vinjer, se unë se kuptoj njerë, nuk e kuptoj da që femra në këto apo qa janë, e di unë se si e duan këshut, në tur në druve ti Diegosh, s'kan turp, s'kan vine puthe në lidhëm, për janë i morale njerë, janë kompleti morale. Falë, Lisa, ne kemi fakte që ti e puthur me Ermalin dhe me Gentin. Po si ka mundësi mërë më nga troni, nuk jam mund të lutëm, mua më ka silë familia, e, na shikoj kemi vlezër, haje mjera, po nuk e mirë, do me thënë unë, unë ka marru të punoj, ha, në një gjëk, shu, por nuk kam pun fare. Mirë. Tani më jep dy emra dhe dy nominime, dy arsye. Nominoj, shikoj, mund t'jap tre? Po, tre, mund t'japës tre, ha. Okej, nominoj Gentin, nuk në gjisin fare. Nominoj Ermalin, se më kalonë ca gjyra mangut. Nominoj dhe Julin, i cili nuk më pëlqen. Okej, mjaftojnë arsyet, mund të dalësh. Okej, jeshtë shumë i mirë. Edhe ti jeshtë shumë i mirë. Mirë pafësi, ciao. Oh, Juli, homë.
Të bënë. Trasim genti në dhomën e rëfimeve. Ha? Jo keq. Okej. Okay. Genti në dhomën e rëfimeve. O dele, futu, futu. Bë! What are you doing, man? As a baby. Genti, Genti. Këtu kamera, këtu Genti. Genti këtu. Është një zë këtu brenda. Be! E o Gento, ju dele ju. Është turi që do të flasi. Genti më dëgjon? Aha. Ah, ashtu. O Genti nuk do të vrasim Genti, qetësohu. Atëre. Genti. Ha. Atëre më thuaj dy emra meshkujsh për nominim. Julin nuk e nominoj dot sepse kemi një lidhje me Julin. Do të thonë kemi ai më rre sistematikisht. Kështu që e kam mikun tim më të ngushtë, dje për shkakun më gjujti me karrike. Nuk është se gjen shpesh shok që gjujnë me karrike kokës, do të thonë nuk. Kështu që them këto të tjerët s'kam kriju në një afrimi të të në thonë drejnë se nuk në puqin gjonat, ta më kupto. Nuk s'kemi gjo për në rje, po të them të nominoj Ermalin, Gentin, edhe... Ermalin, Gentin, sa veta jemi në shpinë e mëla. Me jep dy emra dhe dy arsyet, të lutëm. Po, këto po jap, këto po jap. Du t'iki më, Allah, pa e zonë se po të shmenë për kjo shpimo, du t'iki shpimo. T'lutem, më, nuk jam unë për këtë lojë, më të shmenë. Po pëse jure, më Genti? Po përve, u më thanë fitohet lek, ku e dija unë gjithu, tu të shkatë rokët. Mirë, unë e di që ti ke një lidhje shumë të fort atje në vërtopë. Mi afton të shofësht e aji monitori që ke në kraun tënë të majtë. Sa pasën, o dele! Ka pjell lopa një vitë që dhe unë nuk jam aty. Jam shumë i vërzit. Gento, ti e babaj vitët? Jo, mërë, jo, nuk jam unë, ma, nuk jam unë. E traso ka lopa! Halimon! Halimon mërë dele, halimon! Hajde të përqafojmë grupëse, hajde! Oh, shit! Ermal! Ermal, tashmë është rada jote të jysë në dhomën e rëfimit. Se të prap lopat të ti, s'ka kusho. Se dashuria parë nuk arrohet, pra ne. Shpirti e di veti, ato që diskuton drek. What you gonna do? Ermal, please. Drejtohu se nuk të kap kamera, drejtohu, rri më drejt, lutem. Ermal, si e, si po shkon këtu brënda? Shit, good, different teeth, dead, down, down. Nuk kuptuam, a ka në ndalim ndërmjet Europës dhe Shqipërisë, Ermal? Asë në qik, kupton që është në qik boring këtu, është në qik same, different teeth, dead, day. Ermal, kur ti ke aplikuar për të reality ynë, neve kemi vuajtur shumë e historinë tënde. Tashmë unë kam një surprizë për ty. Do të lexoj një letër. Më ndiqni me vëmendje, Ermal. Më ndiqni dhe ju publiku. Hapni komunikimin me sallën, ju lutem. Atëherë. I dashur Ermal, unë ty nuk të kam parë që kur ishe 3 muajsh. Besoj që je zbukuruar shumë. Në fakt,
i ke ngjarë sa tëmën. Po, e ma. Excuse me. Qa është sa tëmë? Mama. Ah, mama. Më ka marrë malin shumë. Ti ke qenë gjëja më e bukur që më ka ndodhur mua në jetë. Ditën që linde, kam pirë me shokët dhe jam bërë tapë. Por atë ditë kam malkuar veten sepse duhet të largohesha nga ty. Më mungon ti, Ermal. Më mungon shumë. Më mungon një pjesë e jotja tani që jam largë. Do takohemi së shpejti me mall ytap. Me mall ytap. Kush është ky ytap? Ytap është baba i yt, Ermal. Baba i yt, që ndodhet larg. Babi? Po babi është ke shtëpia. Unë babi ke shtëpia. Ermal. Po. Babi yt që është larg. Po pra, po babin, unë kam ke shtëpia. E gatuar babin. Po Ermal. A super kamerat. Okej. Ermali është shumë i tronditur, nuk po t'i kërkoj emrat për nominim, mund të dalësh nga dhoma e rëfimit. Atëherë, vjen personazhi i katërt, Juli. Hajde në dhomën e rëfimit. Ermin, çka ka? Ngjisë shkrit babi. Çfarë? O dele, është për kamerë, o dele. Mos lëviz me ty. Po çe kafe. Ne. Atëherë, Juli. Më thuaj dy emra për nominim dhe dy arsye. Të dy nominuari duhet të jenë sigurisht meshkuj. Vështirë. Vështirë. Ti kisha pyet fansat e mi? Jo. Është vështirë, po... Eja, të nominoj ato të radhës kalume? Kjo është puntata e parë, më Juli, që... Që para... Po, Ermalin me Gentin, të dy për të njëjtën arsye. Kush është arsyeja? S'ka mos si arsyeja, shkot. Okej, atëre, Juli, ti ke shumë fansa. Je njëri tashmë personazh publik dhe e kuptojmë që ke shumë dikim tek masat. Kam. Në monitor, do shofësh disa të njohurit e tu, fansat e tu. Kthe kokën nga monitori. Çfarë mesazhi ke për t'i dhënë atyre? Bjeri më! Bjeri më, shiver! Shiver, ciku ka drije, sa ty shiver! Ue! Ja, që, a ti bëj një thirje? Po. Rifuni! Jo, diplomatike, një thirje më... Po, atër, ju lutën fansa me diplomaci. Shko kaca vita deri afërsynit, dhe këtu fillon diplomacia. I bëj thirje, Arsenit Dritës, Fredit Nurijës, Gimit Zamirës, Lomit Limit, Pumit Pamit, Vimit Gjanit dhe Gjanit Bimit. Çfarë thirrje? Këta janë kështu shokët e mi. Çfarë thirrje do i bësh? Do t'i bëj që rifoni sa më shumë. Faleminderit. Je i qartë? Unë i qartë? Po. Unë kam gjej qartë që kërëm lindë më bërë. Okej. Për thyrje në sielje, dhe hapim komunikimin në salën, duat atë gjëjnë një fitë. Fal, a ka mundësi ti themi gjotë Delës? Po, mund t'ja thuash Delën. Po. O Dele, o plenë. Një gjë, kur jam unë atje, mos bëj gam e këto tjerë. Mëra me grusht! Qife, mëra me grusht! Jo, nuk kemi pargjë. Nuk duket? Jo, nuk duket. Më falë, nuk duket në kamera. Zduket, rrëja tje. Me lërë pra të përgatis grushtin të shumë. Po kjo atuket! Ju lutem, kjo është e papranueshme për një spektakël televiziv. Qëpë që ka? Atere, neve si kemi marrë një vendim shumë të rëndësishme. E dima i ki vetëm, së... Për thyërje të sjeljes, do eliminojmë Ermal Mamaqin. E është era e dytë dhe tashmë është e pa falsë. Vetë se... Qo? Eliminimi ka një artificë. Ermal, nuk e çfarë të thuash, je sjell shumë keq realisht. Do të vi turp, sinqerisht. Po çfarë thash, më vëlla? Se di vëlla Teti. Por eliminimin do e bëjmë pak ndryshe. Do e bëjmë si në byron politike dhe i eliminuari është shoku Ermal Mamaqi.
Po që a thash more shok more, aman. Ulu aty shokuar mal. Ulu aty shokuar mal. Po që a thash more shok. Ulu. Bacë nga ditë të tona. Shok, jemi mbledhur këtu për këtë sjellje të pahishme të shokut Ermal Mamaqi, i cili ka devijuar nga rruga partisë. Shok, ju lutem të mos nxitohemi. Nëse ai fundoset, fundoset bashkë me ne se jemi në të njëjtën barkë. Shoqja Lisa, shoku Gendi ka të drejtë. Ermali është një reaksionar. Març nga ditët tona, març nga ditët tona. Kështu pra shok. Po ç'a thash më shok? Jemi të shoku Ermal. Me 31 vjetor të vitit 62. Pse ja ke shkelur sy në syrin në bulevard ambasadorit francez? Ja bëre kështu? More shok, mos kam qenë në gjumë, more shok. Shok, ju lutem mos kundërshtoni, duhet më keq për ju. Nëse thot partia e keni bër. E keni bër. Un them shok. Ti japim të drejtën shokut Ermal. Ermal Mamaqit, racionarit. Të thot edhe diçka të bëj një autokritik. Atëherë shok, me që partia ime më dënon mua, unë e meritoj dënimin tim, për atë që kam bërë, çfarë do që të kem bërë, po ç'a thash more shok, more aman. Madje, madje, i shtoj dënimin tim edhe 5 vjetë. Ashtu të lumtë. Po ç'a thash more shok. Atëherë shok, më sillni një gotë ujë. Patjetër. Ikse ta vash. Nuk kemi ujë. Është asortiment reakcionar. Atëherë, ndërkohë që shoku Genti me shoqen Lisa këtu, të marrin vendim, po marr pak ajër pastër diku atje mbrapa atje. Marsh nga ajri jon. Marsh nga ajri. Hapë rrugën. Hapë rrugën. Shoqja Lisa. Po shoku Genti. Ul. Po ç'a thash more shoku? Ul më po them. Ul. Ku ku tulem? Normal. Atë. E hëngre. Ora, po ç'a thash? Puna. E ka vendosur partia. Ora, ç'a thash? Harroj korat e luftës. Shoku Genti. Po. Të solla pak ajër pastër mund ta marrësh atje. Po, si vazhdon diskutimi? Po, shok, unë mendoj që shoku Ermal ne ta dënojmë me dënimin maksimal 35 vjet. Po ju lutem tani, ju lutem tani të tregojmë pak më të kujdesshëm. Në fund fundit të shoku jonë është Ermal Mamaqi. Moj shoqja Lisa. Po Simon, kujton ti se nuk e njohim ne shokun Ermal Mamaqi? Një mund muti? Moj shoqja Lisa. Ti japim dënimin maksimal? Po po, ashtu është, ashtu është. Po po. Dhe tani e dini vetë se çfarë duhet bëni me shokun Ermal? E di. Un po shkoj te kafja këtu përballë. Shoku Ermal. Partia të ka në zemër. Faleminderit shumë. Edhe nëse ju duhem, jam te kafja përballë. Ju pafshim. Ul aty. Ul, çfarë thash? Shoku Julian. Më lër shoku Genti se dua ta provoj. Të më bëj dera por mua? Shoku, shoku Julian, këtej, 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 këtej. Urë. Po, po, po. Qarë bënë marë? Ore, shok. Qarë bënë marë? Kam qenë në gjumë marë, shok. Ore, kusha? Ore, reakciona! Vdi që Ermali? Jo, po... Do të tëpsh. A më beson ti të paktën? Jo, jo, shqipe mi lartë. E, po që a thash më dhamë, jetë me në kam? Aj, e kuptoha. Po e bëjmë gjithë këtë për kamerat. Okej, okay, marrë i bloku.